u ekzekutua me breshëri plumbash. Stresi publikon bisedën e fundit me Brillant Martinajn. Brillant Martinaj është një nga viktimat e atentatit të dieshëm në mbikalimin e Fushkrujës, ku mbetën të vrarë dhe dy persona të tjerë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Besmir Hoxha dhe Diklem Vata, 23 vjeçari është kushuriri i Ervis Martinajt dhe mik i ngushtë me reperin e njohur Stresi. Ky fundit ka reaguar i pikolluar për vdekjen e Martinajt. Stresi ka postuar në Instastory bisedën e tyre të fundit, ku Brillanti shpreh dashurinë duke konsideruar Stresin si vëllain tim. Zemra vëllait, kret botu ma përmbyse, ka shkruar reperi për mbi mesajet e Whatsappit. Rikujtojmë që vendi ku ndodhi ekzekutimi i të rinjve nuk ka kamera sigurie. Tre nga autorët që lëviznin me një makinë Volkswagen Passat kanë zbritur dhe kanë qelluar me breshëri plumbash në drejtim të tyre. Janë rreth 80 gëzhoja të gjetura në vendin e ngjarjes. Policia gjeti në fshatin Larushk një makinë të djegur e cila dyshohet se i përket autorëve. Brenda makinës u gjetën dhe tre armë të cilat janë përdorur për të ekzekutuar Martinaj, Hoxhën dhe Vatën.